rastin e shpërndarjes së lëndëve narkotike në kryeqytet. Thash një grup i cili ishte i fuqishëm, pasi operonte në të gjithë kryeqytetin. Madje janë sekuestruar rreth 3.5 kg kokainë. 1 kg kokainë u sekuestrua një muaj më parë tek rruga e Kavajës, ku arrestuan personat më të rëndësishëm të këtij grupi kriminal, dhe rreth 2.1 kg kokainë janë sekuestruar ditën e djeshme në bazë të këtij operacioni, ku gjykata vendosi miratimin e masave arrest në bukë për personet cilët janë arrestuar dhe 10 të tjerët janë në kërkim. Po, Igli, përveç se shpërndarje që në përklube të njohura të natës, shpërndarje edhe në përshkolla, si që the edhe pak më parë. Ministri Balla prej kohësh ka bërdëditur për mediat një plan të mirë organizuar për sigurinë përsa i përket perimetrit të shkollave. A mund të themi diçka në lidhje me këtë, si funksionon ai më? Operacionit Tempulli 1, Tempulli 2 dhe i kjo operacion... Jo, për te operacionit, masat dhe sigurisë. Në padrë të masat dhe sigurisë në shkolla, u kryua dhe operacionit Tempulli 1, Tempulli 2 dhe Tempulli 3. Pra në padrë të paketës së sigurisë në shkolla, dhe në basë e kësaj paketë, filluan dhe operacionat e antidrogës, jo vetëm në Tiranë, por në mbarë vëndin, ku Tempulli 1 dhe Tempulli 2 ishën të fokusuar në Tiranë, por edhe në rrethet e tjera, në qarqet e tjera të vendit, ndërsa Tempulli 3 me këto arrestime ishte fokusuar vetëm në Tiranë. Pra baza kryesore e operacioneve të antidrogës, gjithmonë sipas deklaratave të vetë ministrit Balla, të ministrisë së brendshme, por edhe të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, është siguria në shkolla. Dhe këto goditjet e fundit nga antidroga vinë në bazë të luftës kundër trafikut të lëndëve narkotike në afërsi të shkollave. Kjo përsa i përket Tempullit 3, më the pak më parë që kemi detajet reja përsa i përket agendëve të dyshuar rusë të cilët u arrestuan në uzinën e Gramshit, apo jo. Tashmë është faktuar që janë të infiltruar, dihet tashmë se cilat ishin qëllimet, cila ishte, le themi, operacioni i tyre në uzinën e Gramshit, po edhe në uzinat tjera. Ditët e fundit janë publikuar dëshmi të personave të cilët u arrestuan rreth një vit e gjysmë më parë, në gusht të vitit 2022, pra dy rusëve, shtetësit Mikail Zorin dhe shtetësis Lana Sator me pseudonimin e cilja e kishte në rrjetin social, dhe shtetësi Ukrainës Fedir Alpatov, të dyshuar për spionazh. Janë publikuar dëshmitë të tyre. Kolegët e gazetarja Anila Hoxha ka publikuar dëshmin e Mikail Zorin, i cili para hetuesve deklaron që ishte rekrutuar nga shërbimi inteligjent rus për të pasur një CV do ta quaj të tij për këtë shërbim inteligjent rus, pra të kalonte një mision që të bëhej pjesë e shërbimit inteligjent rus, por unë kam dëshmitë e mia, rezervat e mia në dëshmitë e këtij personi, pasi mendoj që në bazë të investigimit që kam bërë dhe vetë disa ditë pasi ndodhi ngjarja në uzinën e Çekinit, mendoj që Mikail Zorin dhe Svetlana Timofeva, pra Rusia, dhe Fedir Alpatov, Ukrainasi, mund të jenë informator të GRU-s. GRU-ja është shërbimi inteligjent ushtar.